Procesi i legalizimeve të objekteve informale që po mban peng mirat tituj pronësie, duket se do të marrë një kthesë pozitive. Të 61 bashkitë vendit do të shërbejnë si një zyrë e ndërmjetme mes agjencisë së kadastrës dhe qytetarëve të interesuar. Ky pritet të jetë roli njësive vendore në këtë proces, pas njoftimit që bëri një ditë më parë kryeministri në takimin me krerët e bashkive. Është një proces shumë delikat i cili ligje ka përcaktuar të mbyllet plotësisht në vitin 2028, por duke qenë se u pa që kishte shumë ngadalësi dhe procesi nuk po funksiononte, qeveria me të drejtë vendosi të angazhojë dhe 61 bashkitë e Shqipërisë, cili është roli i 61 bashkive në këtë proces. Ato do të koordinojnë procesin midis qytetarit apo atyre subjekteve, objekteve që janë pa leje dhe kadastrës. Do të lehtësojnë procedurën midis qytetarëve që nuk janë gjendje të përgatisin apo s'kan aftësi të përgatisin dosjet dhe bashkia me stafin e tij, me urbanistët, arkitektët do të përgatisin dosjen, do t'i përcjellin tek zyrat e legalizimit. Por sipas ekspertit të çështjeve vendore Agron Haximali, nëse bashkitë nuk krijojnë një zyrë të posaçme që qytetari të ketë kontakt fizik, procesi vështirë se do të ketë ecuri pozitive, pasi shërbimet online në kadastër nuk ofrojnë zgjidhje. Në përbashki do ketë koordinator, specialistë dhe zyra të dedikuara me qëllim që të lehtësojnë qytetarët për të ndjekur këtë procesin online. Bashkitë kanë rolin lehtësues dhe po e bëjnë në një farë mënyrë duke koordinuar gjithë veprimet për monopolin për të dhënë certifikatën finale e ka agjencia e kadastrës. Deri në fund të vitit 2020, numri total i lejeve të legalizimit të dhëna arriti në 200.000. Ende nuk ka një shifër të saktë të lejeve në proces dhe atyre familjeve që ende nuk kanë aplikuar.